pjesmarrë tuaj në këtë mbledhje të kryesisë politike të Partisë Lirisë, edhe pse jemi në kulmin e sezonit të por natyrisht edhe vetë sezoni ka problemet e veta që ju ndjeni dhe i kuptoni kudo në gjithë Shqipërinë, për arsye se kosto e jetesës në vendin tonë, në vendin qytetërisht më të pasur me resurse natyrore, por më të varfër të rajonit, vazhdon të rritet çdo ditë. Sepse çmimet e ushqimeve të shportës, pra produktet bazike të konsumit dhe jo vetëm, janë shumë të larta krahasuar me fqinjet, por edhe me vendet e Bashkimit Evropian. Ndërkohë që pagat në vendin tonë janë disa herë më të ulta, ndërsa pensionet ju e dini në nivel mizerabël. Gjysma e Kosovës, 1/3 e Malit të Zi. Rritja e përditshme dhe abuzive të çmimeve po godet fort, sidomos dhe po asgjëson shtresën e mesme në vendin tonë. Përfshirë edhe mësuesit, mjekët, infermierët e kështu me radhë. Mjafton krahasimi me Maqedoninë e Veriut fqinje për të kuptuar se si një qeveri e përgjeshme dhe patriotike në Shkup ndërhyn dhe merr masa efektive për të përmirësuar mirëqenien e qytetarëve saj dhe se si një qeveri e papërgjeshme dhe antikombëtare si e Ramovicit e ka fokusin vetëm tek korrupsioni skizofrenik dhe jo tek qytetarët. Paga mesatare bruto në Shqipëri është 709 euro në muaj, ndërsa Maqedoninë e Veriut është gati 1000 euro në muaj. Por edhe pse niveli pagës mesatare bruto tek ne është 1.4 herë më i vogël, niveli çmimeve është shumë herë më i lartë. Shqipëria renditet e para në vendet e rajonit për sa i përket nivelit të çmimeve krahasuar me mesatarin e çmimeve të vendeve evropiane. Në vitin 2023, Shqipëria kishte nivelin e çmimeve të ushqimeve sa 91% e mesatarës së vendeve evropiane, ndërkohë që Maqedonia e Veriut sa 68% e vendeve evropiane. Shqipëria ka nivelin më të lartë të çmimeve të ushqimeve, sidomos për vajin, bukën, mishin, peshkun, nën produktet e qumshit dhe vezët. Madje për çmimin e vajit, produktet bulmetit dhe vezëve, Shqipëria ka nivelin më të lartë edhe se mesatarja e vendeve evropiane. Niveli i çmimit të vajit në Shqipëri në vitin 2023 është sa 108.4% e mesatarës evropiane. I vezve 120.7% mesatarës europiane, ndërsa i bulmetit 21% më i lartë se mesatarja e vendeve europiane. Pra, në vendin më të varfër të rajonit, shqiptarë shpenzojnë më shumë për të ushqyer dhe mbjetuar, dhe kjo është arsye pse shumica e shqiptarëve e kanë pamundur të grumbullojnë kushtime për të përballuar pushime normale verore, ndaj dhe i shikoni ju ato shezlongjet që janë bosh. Ky është shkaku kryesor pse kapaciteti turistik në vend ka rënë nga 50 ka rënë në 70%. Ndërkohë që kompanitë e mëdha turistike njëra pas tjetrës janë larguar nga Shqipëria. Me thellimin e varfërisë vit pas viti, të dhënat e sondazhit 2023 të publikuara nga Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal të Ballkanit Perëndimor, sipas cilat 60% e popullsisë nuk bënin dot një javë pushime pasi mungonin parat, pritet të jetë përkeqësuar edhe shumë më tepër këtë vit. Dëshmi e qartë për këtë, siç mund ta keni vënë në ju dhe shikojnë gjithë shqiptarët, nga veriu në jug janë hotelet, janë shezlongët, janë çadrat që kanë qenë me çerek apo maksimumi 40-50% kapacitetit të tyre nga qershori deri më sot. Kjo është një goditje shumë e rëndë për ekonominë e vendit, e sidomos për ekonominë familjare, për gjithë ata shqiptarë që kanë investuar mundin dhe gjakun e tyre, sidomos në migracion, në turizëm dhe agroturizëm. Nga Alpet shqiptare e deri në Ksamil, sot vështirë gjeshin si për marrës në fushën e turizmit që të shprehet i kënaqur me të ardhurat krahasuar me një vit më parë, dhe kjo referuar gjithmonë numrit të ulët turistëve. Shkaku i parë dhe më kryesor është varfrimi të iskashëm i shqiptarëve. Janë pagat e ulta, janë çmimet në stratosferë, pa llogaritur shpenzimet vjetore për shëndetësinë falas para 11 viteve që janë bërë të papërballueshme. Pa folur për pensionistët që me pensionet mizerabël që marrin, gjysma e masës që marrin pensionistët Kosovë, dhe 1/3 asaj që marrin pensionistët Malzi, pra pensionisti shqiptar në Tuz edhe në Ulqin, merë 3 herë më shumë se pensionisti shqiptar në Velipoj edhe në Bajz apo në Koplik.
Përkundër kësaj panorame dramatike që të gjithë shqiptarët e ndjejnë, e prekin dhe shohin çdo ditë, Ramoviçi në mënyrë më të turpshme dhe mashtruese të mundshme na shet për turist pasagjerë të Rinosit, të portit Durrësit, të Vlorës, Sarandës dhe gjithë ata që shkojnë drejt Tropojës, si puna ime për shumë, apo Prevallës, që zgjedhin kufirin me Kosovën si rrugën më të shkurtër, por që në pikën e kalimit kufitar regjistrohen në turist. Për shumë, kam qenë 3-4 herë në Kosovë me gjithë Ponarin dhe Ponarët dhe gjithë të ekipin. E mund kanë regjistru si turist e ku kam hyrë për në Tropoj, e ku kam dalë për në Krum, e ku kam ardhë për në Kukë, se kuptom. Sa Ponarin, 1.000, 2.000, sa janë Vatnika, sa janë ande nga Curra, sa janë ande nga Dobërdoli, sa janë ande nga... A janë gjithë turistë ato. 100-200.000 janë vetëm Tropojan turista, që shkojnë e vinë se s'ka nga të shkojnë, e kuptom. Po, tani, në këtë betej me mafjan ndërkombëtare dhe Ramoviçin si një regjent të kësaj mafje, partia jonë ka i përgjegjësi shumë madhe, edhe ne jemi sot tu për të përmirësuar më tej organizimin tonë, i cili është një target i kësaj mafje, çështje që do të diskutojmë edhe në vazhdimsi, edhe do të marrim masat përkase, të përgjigjem më njëherë, se ne nuk kemi me këto parimet simetrike, proporcionale. Kur jemi me drejtën, ne ecim me parime asimetrike, kemi parimet e popullit. Nuk kemi parimet një me një, e kemi një me një qitë. Por doja të thosha që për e një kohë gjatë, kjo forcë politike, si forcë e veçantë, si forcë patriotike, abdetare, ka qenë target i mafjes ndërkombëtare, e cila ka caktuar gjendtu njëri dënuar në burgjet e Evropës si Ramoviçi. Dhe që ja kanë fshirë emrin nga regjistrat e burgjet e Evropës. Për ta përdorur kundër Shqipërisë, kundër Kosovës, për këto planin që i shohim dhe sot. Edhe prej disa muaj, si që kam thënë, për mes dumdumanit, kësa i fëllisire të papar, këti lumi të jashtëzakonshëm, që do përgjigjet para popullit shqiptar, si që është, kanë kap peng një grup të caktuar brënda kësa e force politike, duke i shtryllu, duke i për në mënyrë më kriminale, të zhbërë dhe paralizuar këtë forcë politike dhe qëllimet e saj që janë shumë të larta, patriotike dhe mbarkombëtare. Nuk du të hynë detaje, se do flasë më pas, po gjëja më e pak si lëtarim. Gjëja më e rëndë që ka ndodhur sot, ju kërkoj falje, juve dhe gjithë shqiptarëve, është se çuditërisht, prej kohë të caktuar, kishim probleme me organizimin e këtu, e kupto? Se kam problem të madh që i lirë metat mërë me gjirat voglat, mos dalin popull, mos shkojnë Tropojt, mos shkojnë Fjert, mos shkojnë Roskoves, mos shkojnë Berat, mos shkojnë eti e tjerë, si gjithë shqiptarët eti e tjerë, po të meret me vogëlsira, me gjëra një lirë metës për pozicionin që ka edhe pra të votbesim që ka. Edhe, më falni, se s'më del tani këtu, me fundit ishte që prej disa kosh kishte probleme për të pagu pagat e njerëzve që punojnë në selinë e partisë Lirisë. Dhe përfundimisht ne autorizohen dhe autorizohen një person të sektuar, zotin Ponari, ku e zotin Ponari? Respekte. Që të bëjë këto veprimet, edhe si një njohësi këtëre fusha për shkak të menaxhimin të fusha. Edhe i vetët e një bankë, se s'po të themi emrin e bankës, para që të autorizimin, vullën këto,
Ok, ata sillen korrekt. Vetët e banga tjetër, sot, në mëngjes, i përgjigjet zonjat e sportelit në mënyrë korrekte. Kur mbi këtë zonjë del një super zonjë. Dhe i thot, ka jeti, thot, unë jam, thot, përfaqësuesi i Partisë Lirisë, i autorizuar me bull me këto për të bërë veprime në emër të Partisë Lirisë për shkak të llogarive rrjedhës që ka kjo parti me bankën tuaj. Çaj e ti, thot, këtu do të vi presidenti i Partisë Lirisë. Jo do të vi presidenti, thot. Po presidenti do të vi masi të shkojnë gjykat. E masi me që keni bërë ndryshime statut, ajo e dinte që keni bërë ndryshime statut, ne kupton? Ishte shumë e informuar. Mbasi të shkojnë gjykat, mbasi të marrë vërtetim nga gjykata, që është presidenti i Partisë Lirisë, të shkojë edhe tek noteri, bilet shkojë edhe në Lundër, që anë atë kanë arkivat ata, ku diun. Pastaj thot vija i këtu, thot. Nese, Petri du të rgu, tropa janë shumë tolerant, okay, mirë bëri, e përgëzoj për mbajtjen. E erdi më tha mu, ore, këshu më tha, më vajta tjetë, më tha, vi presidenti Partisë Lirisë për logaritë e partisë, me vullën e partisë e tjerë. Okej. Okay. Se nuk du të themi në bankë, se më kem njëri pa përgjeshëm, se mund të falimentoj atë bankë për 24 orë. Duke bërthire gjithë shqiptarve, të të reqin, kursimet, që kanë investimin nga e bankë, dhe nga çdo bankë. Ta falimentoj me kështë sudën. Për nuk jam pa përgjeshëm. Që se kësha numërin,